Nga Kavaja në përpjekje për të rimarrë bastionin e humbur, lideri opozitës Lulzim Basha ka sulmuar ashpër dy drejtuesit e mazhorancës, Rama Meta, duke i shënjestruar si shkallëmues të konsensusit dhe të ligjit. Dje dhe pardje, arroganca e tij kronike dhe goditjet e radhës në atë që është e duhet jetë panteoni i konsensusit si vlerë. Nuk e kemi të pasur këtë panteon, por Rama Meta në vend që të lënë gjurmën e tyre, duke e pasuruar, janë futur për të shkallmuar edhe atë që kemi. Por shkallmojnë ligjin konsensual për në punësin civil. Por kërkojnë të ikin parimit paluajtshëm të konsensusit për reformën territorialo-administrative, që është njëkohësisht reformë decentralizimit dhe reformë elektorale. Këto 5-6 muaj kanë treguar qartë se çfarë është ligjore është armiqësore. Nga vendi ku nisi revolta antikomuniste 24 vjet më parë, Basha ka dhënë arsyet se pse shqiptarët duhet të shkundin më 20 shkurt qeverinë arrogante. Kjo qeveri ka dalë nga rruga e ligjit, ka dalë nga rruga e drejtë, ka dalë nga rruga e Zotit dhe s'mund të shkojë përpara. Dhe është detyra jonë. Është detyra gjithë secilit prej nesh të mos qëndrojmë indiferent dhe të mos japim kohë të keqes të përparojë deri në vatrat e shtëpive çdo shqiptari. Prandaj është detyra jonë. Detyra çdo qytetari në demokraci, të enten i madh e i vogël, i ri dhe i re në sheshin Skënderbej, të vinë të gjithë. Basha nuk la jashtë vëmendjes nga Kavaja edhe hapjen e Partisë Demokratike, duke ftuar shqiptarët që të bëjnë pjesë e lëvizjes së djathtë, që bëhet më e bashkuar, sipas tij përballë arrogancës së kësaj mazhorance. Të rinjt ishin ata që morën prej kryetarit të ri kartat e reja të antarësimeve në Kavajë.